Jemi rikthyer në studio, ashtu siç I kemi paralajmëruar në fillim të emisionit, sot kemi të ftuar dy mysafirët tanë cilët janë arkitekt me profesion, është Bora Kelmendi dhe Lum Beqiraj, dhe do të flasim me ta lidhur me pjesëmarrjen në Festivalin Arkitekturës në Rom. Mirëmëngjesi. Bora, mirëmëngjesi Lum. Mirë në studio. Mirë se keni ardhur. Atëherë ju keni qenë kalojmë këtë mëngjes me ju pak më ndryshe. Faleminderit. Pjesëmarrja në Festivalin e Arkitekturës në Rom, a ka qenë një dëshirë juaj që të merrni pjesë e kahmërshme, apo ju ka ardhur spontanisht dhe si ka ndodhur gjithë pjesëmarrja juaj atje? Realisht, ka pak kohë që kemi hap studion, po edhe pse është një kohë e shkurtër, na ka rënë rasti të punojmë nga pak projekte, qoftë të banimit individual, qoftë interier, edhe me ekspozimin tonë edhe jashtë, na ka rënë me aktivitete ose grupe ulumtuese. Festivali ka qenë një gjë që na është prezantuar dhe jemi ftuar. Nga njoja jonë me profesorën Rom, një nga profesorët që na ka ftu, është I njohur me punën tonë, edhe kështu ka qenë puna e pjesëmarrjes në Festivalin e Arkitekturës në Rom si vjet. Ju sapo jeni kthyer apo jo? Me 13 keni qenë pjesëmarrës. Po, më thënë ka qenë kështu. Kena qenë ftu me shku atje, po për shkak të situatës, më thënë ala është aktive ajo karantina që është domosdoshme atje. Na mundësu në ta moment fundit që me bo online. Më thënë dërt të rallë kemi qenë që u dash me aranzhu në asim njëre, për shkak se prapë brenda BE-s kanë mujtë me udhëtu shumica, vetëm kush s'ka dash Sa u gëzova që keni mujtë me udhëtu. Faktit, kur më thyrën një javë para se me edhe njerë më thashtë të konfirmojnë ata mund me ardha, jo dhe është me datën 7, ka qenë fillimisht një lajmërim nga ambasada, dhe me thonë që deri në 7 nuk mundi me marrë. Po realisht, a ditë që kishim këtë prezantimin, bënim shaka me të shtëpi, si thonim ikëm në Rom, I përshëndetëm sigur po një, po edhe pastaj kur u kthym erdhëm, arritëm, zbriti aeroplani. Çka rregull? As keni marrë virus as më shumë. Me çka jeni prezantuar sa herë? Domethënë si studio arkitekturës. Në fakt ju me një punim, të dytë me një punim apo të Ne jemi prezantuar kësaj radhe si B17 arkitekt, studio jonë arkitekturës. Më thonë ka qenë, tema ka qenë heritage, më thonë e asaj, se në çdo ditë ka qenë një temë ndryshme dhe ka qenë heritage, më thonë e jonë. Temë shumë interesante. Se kemi ndërlidh edhe me disa punë tona, edhe me disa punë studimore tona, që kemi bo, edhe ka qenë, më thonë, një prezentim përveç tjera dhe arkitekturës në Prishtinë, si të mas, më thonë, s'ka mbetërane dhe të e marrë një paralele të këtë rhek me punë e trashëgimisë, më thonë, s'ka jo do mëzëshmërisht klasikja, trashëgimia si në konceptin historik, në objekte historike, po edhe shpirtërorin, objekteve ikon, këto tjera, në thënë që përshim. Që e karakterizon për shembull, apo? Sepse qasjet e kjo tema e trashëgimisë nga njëherë për njerëz që nuk janë të profesionit dhe nuk e kanë studiu shumë, shikohet si diçka objekt apo këto objektet e vjetra e tjerë, historike. Por realisht trashëgimia ka dhe qasje tjera, që është ajo shpirtërorja, janë se si I qasesh ti projekteve të reja me iden e trashëgimisë, por jo trashëgimisë në aspektin mbështet, por në aspektin një familje, se në rast që të bie të projektosh një shtëpi familjare, atër ti realisht po len një trashëgimi brenda asaj familje dhe se si ta fëmijë do rriten ose ajo gjenerat aty, do ndikohet mund nga arkitekti se si do t'ja pozicionoj dhomën e gjumit, gjëja më e thjesht fare, nëse ka pa diell, do jetë depresiv, nëse ka me diell, do jetë pak më energjik. Kështu që është edhe ky aspekt, kjo është një aspekt I thjesht që unë po e themi si shembull me një program mëngjesi pak më e këndshme për mëngjes, mos t'i vim asaj pjesës shkencore. Përveç kësaj, një studim tjetër që ka prezantuar Lumi atje që është shumë e rëndësishme për ne, është edhe e drejta autorit, drejta autor në arkitekturë, më thonë, se kjo paka shumë dërlidhet me ato, se nëse te e ki veprën tonë dhe se e ki punu. Gjësen se ka ndohë për shembull vite ma herës me shumë objekte tona të këto. Edhe dikush ndërhyn
pas në objektin tënd. Tash çka është strategjimi aty? A metet projekti origjinal, a metet ai që është i modifikuar, Po si mu të mbrohet ajo? a dëmtohet identiteti, se kanë problem nuk Na kemi pas këtë problem, fakt, që ka qenë shumë i theksuar në Kosovë që janë prekur objekte të ndryshme, po nuk janë ruajtur shumë elemente të të kaluarës. Kemi diskutuar shumë për këtë temë, por prezantimi ju ishte i fokusuar, do thotë, kryesisht në aspektin e trashëgimisë dhe qasja jonë në këtë temë. Pra ka qenë trashëgimia, por ka qenë e lirë. Kemi folë për 2 projekte tona studimore dhe më pas folëm edhe për projektet tona me studion B17. Por pastaj në diskutim, një gjë interesant, ka qenë dhe një arkitekt, një studio tjetër arkitekturës me famë në botë, Fala Atelier. Ideja e tyre ishte që jo, hajde le t'i rënojmë të gjitha edhe hajde të ndërtojmë që realisht një arkitekt që i din mirë punët, që të ndërtoj është ide mirë, thot që le të rënojnë se hajde për ndërtojmë ne. Kështu që është një temë delikate se qa po sugjeron ti në këtë aspekt, por kjo është e bukura e këtyre diskutimeve, sepse janë grupe të ndryshme që janë opinionet të ndryshme. Edhe mendimet ndryshme, shkëmbim përvojash, është shumë e rëndësishme, jo, sepse unë kur e pash që keni marrë pjesë e mendova ndryshe, faktikisht për një moment e harrum këtë pjesën e pandemisë e cila vazhdueshëm po na mundon e po na kufizon kaq shumë në gjitha sferat e jetës, por që vërtet do të ishte një shkëmbim përvoje jashtëzakonisht e madh për një vend siç është Roma me një traditë aq të lartë të arkitekturës dhe e veçanta e gjitha atyre objekteve të vjetra, arkitekturës re. Unë mendoj kështu për shkak se po, është ndoshta arkitektura një vend e cila tregon atë shpirtin e atij populli, organizimin e gjithë jetës. Dhe nëse e sheh Prishtinën për shembull, është sa kaotik jemi, sa kaos i organizuar. Edhe kjo është një qasje në trashëgimi. Pra se si e shikon ti një vend të ri, ju kur të vizitoni këdo, kë vend të doni, qoftë fshat, qoftë një metropol. Se si ti e përjeton është pjesë e trashëgimisë dhe ka qenë pjesë e përgjegjësisë të dikujt. Pra është përgjegjësi e dikujt, se si ju po e perceptoni një qytet. E një temë tjetër që kemi diskutuar, pjesë e prezantimit, ka qenë një pjesë të shkurta, një hulumtim tjetër që kemi bërë është arkitektura midis jetës dhe vdekjes, e këtu flasim se si ndikon hapësira tek njeriu, qoftë qyteti, qoftë shtëpia, qoftë më të vogla, qoftë më të mëdha, edhe se si ndikon njeriu tek këto hapësira. Pra është një raport i ndërsjellët. Por edhe unë ashtu si ju mendoj që kushdo nga të rinjt, edhe studentët, edhe të rinjt si ne, që jepet mundësia qoftë të bëjë një pjesë studimi jashtë, ose të ketë shkëmbime provojash si këto, është gjë e mirë edhe me fat, sepse ekspozohesh në këto mendimet të ndryshe, dhe ndryshe është kur je drejt për drejt i ballafaquar pavarësisht që mund të bësh hulumtim personal në internet. Ballafaqimi direkt është ndryshe, sepse është një provojë direkte. Çfarë karakteri ka? Do të thotë ka garus karakteri i festivalit? Jo, nuk është garus. Këto desa mi bashkan gjitë edhe më thëmë pas prezentimit ose ligjeratës, një farë tip kësi tipi ka qenë dhe bashkë bisedimi, më thëmë së bashku me pjesëmarrës tjerë dhe me organizatorë lidhur me temën. Edhe kjo interesant, më thënë qasja, pikrisht ndryshme për njëtën temë, në dy situatat ndryshme, njëri nga tjertë që ka Portugalia, edhe për shkak se atë ka një, le të themi, histori pak ma ndryshë sa e përket qyteteve, lashtësin që kanë me në urbanizm të ne, pikrisht për atë sanë, aji është pro shkatërimit se pat ndalesa në ndërtim, nëse dhe mu shprej, aji më thënë lirëshëm, ka qenë pak ma i kufizum, se qyteti është ma i rujton, komuna ose shteti e mbron pak ma shumë, ta është në krasimet e ne, më thënë që nuk është asë shumë e kufizume për shak situatës, si ka rjedhë, më thënë, historia e qytetit në përgjithësi. Edhe shumë tuke diskutuj, shumë dy anë të ndryshme qasës njëtit problem.
Ju po besoj që në ligjëratën ju jeni përqendruar kryesisht këtë pjesën e vjetër. Pjesa vjetër, pjesa qytetit. Pjesa xhamia e qytetit që themi ne Edhe, por për shembull edhe Grandin, edhe Grandin, edhe Rilindjen, edhe Pallatin e Rinisë, domethënë, edhe këto objekte tjera që janë Ne kemi vitë bënë një ndërlidhje kështu. Kemi filluar me fillimin e sheshit, që është te Grandi dhe objekti Rilindjes, dhe kemi ardhur deri tek zona e vjetër e Prishtinës. Ku atje diskutonim për objektet, sepse ato janë pikat, e këtu për zonën, sepse këtu është komplet zona e diskutueshme. Në fakt, ajo është një histori disa dekadëshe që mund të flasësh për to. Për shembull, kemi objekte që janë të periudhës komuniste deri te periudha otomane, për shembull. Kjo ishte qasja jonë, kemi filluar që atje edhe pastaj kemi arrit këtu. Kjo ishte qasja në prezentim. Diçka pas këtë pas me prezentim. Jo, është Kishim Jo, sepse jemi kufizum. Është vërtet, neve kemi kjo pas është realiteti. 30 minuta kohë me mbërthy, edhe kujtuam fillim që është shumë. Por realisht kemi çfarë tregoj. Kishte shërby aty se si nuk duhet të ndërtohet. Po kjo është një qasje kur bëhen punimet e diplomës edhe del rezultati i gabuar, në fund shkruhet, kjo është për me u ndihmu, mos e bëni këtë që kemi. Çdo variant u gabon. Keni mujt me përmju se ka dhe ide tjera, për shembull ka pasur debate shumë të ne për të hyrë këto temën e trashëgimisë, po besoj që ju edhe tashmë prej këtij festivali do të filloni e orientoni edhe punën e ju qasje pak më ndryshe tek... Po nëse na vjen mundësia që realisht me B17 të merremi me një temë kështu, pra objekt, definitivisht do ishte kënaqësi. Kur duhet sipas jush, po besoj që e keni pasur edhe në prezantim këtë pikë, kur duhet një objekt që të vendosim që duhet ta rënojmë për të mirën e komunitetit, po flas. Sepse ka pasur debate shumë për disa objekte në Prishtinë, dhe ka pasur argumente në të gjitha anët, argumente themi të arsyeshme deri dikun, që normalisht që njerëzit me mendime ndryshme i mbrojnë argumentet e tyre në forma ndryshme, që objekti i pallatit ka qenë shtëpia madra, nëse nuk gaboj. Po, Gërmia. Gërmia, e cila u planifikonte që të rënoj për shkak të ndërtimit të operës, dhe kishte tillë që thonin që jo, mirë po ajo ka pësu ndryshime. Për shembull njerëzit që e kujtojnë si është dukur ajo më herët, ajo më shumë tashmë duket në një objekt alla marokeno moderno, sepse ato portat i kanë bërë si në formë të xhamive, ku ta dijon. Edhe fakt arkitekti ka qenë nëse nuk ka bëj nga Maroko ose... Kjo është e bukur e qenurit arkitekt, se kur është mirë e merë lavdin shteti, ndërsa kur është keq e ka fajin arkitekt. Mirë po, për shembull, ka që unë një periudhë kohë që kam jetuar në Angli, ata i rënojnë nëse arsyeton, do thotë përfitimi shoqëror i shoqërisë një vepër të ardhshme. Për shembull, kur është rënu stadioni i qytetit Wembley i vjetër, ku ka qenë porta me luane, ku ta diun, ai është rënu tërësisht. Do thotë sepse kanë arsyetuar që në të ardhmen do të ndërtohet ku njerëzit do ta gëzojnë shumë më shumë se sa që do ta kishin gëzuar. E ju ideja ju çfarë është për shembull? Në çfarë pike duhet të ruajtur objektet? Kjo ka një nga pyetjet edhe në diskutimin. Se kush vendos. Kom qenë unë atë. Mos i kanë dërgu luanat në Shkup, ata luanat e Wembley. Ka dhe tek ne, domethënë që ka legislatur që e mbulon pak a shumë këtë pjesë, po tek puna e shtëpisë madre në këtë rast, as nuk është ai objekt që është i mbrojtur, ka një histori domosdoshmërisht në vlerë të madhe. Ka ndryshuar, mbi 70% ka ndryshuar. Ama prapë e ka, se është një dallim ka njëherë, është landscape, landmarks, se thonë për objektet landmark. Më thonë nuk ka vlerë historike, po prapë ikonë është e qytetit. Pik preferente. Pik referente, do me thonë. Kështu se nga njëherë ashtu, duhet nështë me bo një sistem të vlerësimit, në masë më thënë ka profesionalistat, me që një komision që e vlerësan, një këshill që e vlerësan, sa është shtirë me marë qatë hapin e parë, zakonisht që pëthonjë edhe të qoftë të politikantë, ka nërë për të mirën shoqërisë, du të me marë një vendim të shtirë,
se mos me pësu ti personalisht, po tjertë ma vonë ka me vlerësu. Një vendim të shtirë për momentin që do t'jetë i mirë në tarë. Kështu se është ndaras kë mendimi se çfarë a u dosh me intervenua të ajo, ka dy anët kanë, me thonë, pikat... Se ju përmendët edhe atë emocionin, pikën e për shembull njerëzit kanë nostalgji për një objekt cilin e kanë vizituar më herë, kanë kaluar kohë këta dy anë. Jo e thatë, mund të dikush që është sa më i ri nuk i ka mu pak, mos me thonë se jo, kryesisht pejse që mu më ka ro pak ma shumë, mu marë ka qenë shkallët elektrike i kom provu ma shumë të në... Shumë e shpjegojnë këtë sen, shumë e marën këtë pikë, me thonë që e hera parë që kanë dim shkallë elektrike, ka qenë aty. është një kujtim special. Mirë, mos të fokusun vetëm në një objekt nëse më lejohet, Delfina, edhe një pyetje tjetër. Sa mundet Prishtina t'i ruaj dhe t'a bëja ndërthurjen sepse po ndërtohet, kuptohet, sepse gjithë po synojnë Prishtinën dhe Prishtina disi po i absorbon, sepse është punë, do thot njerëzit kryesisht po. Sa mund t'a ruaj, nëse mund t'a ruaj arkitekturën e vjetër dhe t'a bëj një ndërlidhje ose një ndërthurje mes asaj që është e vjetër, t'a themi, që identifikon Prishtinën, por edhe me atë terren. Neve nuk kemi nevoj të shpikim diçka. Ka shumë shtete të zhvilluara që... Ma kujtove një fjali, këmë thënë, popullit e vegjën, ne fati jonë që jemi popullit i vogël dhe të tjerë shpikin ne i poptojnë. Neve duhet bazohemi tek çfarë ka funksionuar, sepse dhe shtetet e mdhaja kanë ditur të gabojnë. Kjo është e bukura saj që the që jemi popull i vogël dhe jemi pak më vonë duke u zhvillu dhe shohim mirë se çka ka funksionuar ose jo. Nëse e shohim. Ashtu. Shkak se zakonisht kemi ndërtu gabim. E kjo është punë e një urbanistit mirë, një planifikusi urban të mirë që parashikon zhvillimin. Pra, ne jemi një kryeqytet që është duke absorbu. E kemi kampusin, i kemi qendrat, kështu që çfarë po ndodh është janë duke jo duke absorbu Prishtina, por duke u hap Prishtina. Pra, realisht nuk ka nevojë të cënohet diçka që është këtu për të absorbu gjithë këtë densitet. Por të zgjerohet duke mos u cënu kjo që e kemi, e realisht ajo është duke ndodhur pavarësisht këtyre që themi ne, por para një kohe, mati nuk ka ekzistuar me gjithë këto banesa, pra realisht është duke u hap ky bicirku i Prishtinës. Po vetëm se është duke u hap si duhet, sepse dim që është jashtëzakonisht i dendur. Është pjesë e dendur, nuk duhet të jetë ashtu. Sepse një lagje, po flasim për lagjet, një lagje e shëndetshme nuk mundet me pas një rrugë aq të ngurtë sa mundesh me gjetë tek pjesa e matit edhe të funksionojë. Nuk është e mundur. Një shembull, të flasim për shembujt e bukur, se neve kur flasim për këto pakënaqësi fillojmë mrolemi, e pash edhe Dafinën fillovi pak se ju kujtu çfarë rrugësh kemi. Për shembull në Vjenë, kam ikë prej matit për e parë që në Vjenë, nëse shkojmë në Vjenë, i shohim ato bicirqet e Vjenës. Mesi është qendra e vjetër, pastaj kjo pjesa që fillon duke u zhvillu edhe hapen këto 6 copa, nëse s'ka po jenë? Po? Kështu që kjo është një shembull shumë i mirë që do shfrytëzoj për këtu edhe do funksionon të mendoj. Shumë mirë. Kemi ardhur pothuajse në fund kësaj bisede sepse kemi jemi në fund. Po, në fund. Faleminderit shumë që ishit pjesë e programit mëngjesit, besoj që do të kemi raste tjera për biseduar për këto tema që besoj janë shumë interesante, ja vlen diskutuar. Faleminderit. Faleminderit juve dhe shpresojmë t'ja kemi dhënë një qasje të lehtë për mëngjes në arkitekturë, jo me këto problematika që i kem pak për probleme. Faleminderit shumë. Të dashur shikues, ka se përket bisedës se kemi edicionin informativ, ndjekim bashkë.